A kupton? Unë mendoj që ka qenë plan. Ka, se kështu më Ma kanë Eri shkot s'ka ato. thonë kur gjo pasha kuronin Po, Eri. po, unë mendoj tani, jo, prit tani, unë mendoj se ka qenë një plan, jo se më kishe bë gjë muti, a unë ty, se unë nuk jam Po idiot. e shumë unë ti edhe Erin telefonoj isha të cilin Po, e se vërtet, unë mendoj tani se ka qenë plan o bishi, planifikum Po në tha, gjë. tash Tani, tani jo rresi s'm ka dal. Po jo, nuk the ti, tha Po shumë. vëlla Viktor, çashtu Jo, thash. jo. Thash një herë, ja, po mas ne Jo, tash jo, jo jo, rre. jo, jo. Tani do rre. Nuk kupton se ku ma E aeroplanin shikoj pra nesër si do rre. Jo, Eri jo, ku që tham, mos përzia jo, jo. Erin. Tani, Gjyna Erin me a ka respektu pret, krejt. Ua, jo, ua, shiko, tani te kam thënë unë që nuk takoj, jo më the ti, tani të rre. Tani unë mendoj që Iri e ka qenë në plan me Semin ka bo do thirret edhe Iri në gjykat. Po ka bole tjerë, telefon ti, me ty merrem në. Unë s'kam pranu unë ty sabi, jo s'm ke pranu ti merr me taku, se unë do kisha herë me taku, të kam pas 15 minuta. Ti rre sa dush, unë e kam sa ty bisedën, edhe ti nuk gënjen. Po, s'ka gjë, që se e keni bë, paktën tregohe sinqert të bish, unë s'ka ndonjë gjë. Tregohe sinqert thuj se unë Po ata nuk e Eri, kam- thash unë, e Eri Si? që të jem tha, ai takoj edhe Mojsien. Jo, Isha unë jo, pjellë nuk që aty. është e vërtet. Mos e No, thash no, unë, no, jo. no, nuk është e vërtet, rep, nuk është e vërtet. Ti më ke thënë mu hajde më tako, edhe Eri më ka thënë mu në telefon shko tako Sabin. Edhe se paktën shi grun. Mos i rren këto me lekër. Unë mendoj që edhe ti ka qenë i gras ka tjerë, ta kanë dhënë një lek me taku Mojsin, po nuk e pranoj Mojsia, edhe nuk të takoj. Unë rregull, unë jam them mos bani këtë gjana se keni për të shku në burg. Pastaj do shohim edhe ty Eri për shqiptar që më ke marrë mu për Sabin ty Eri. Unë s'kam gjë me ty. Ti nëse ke ndonjë gjë me mu kur dush mu taku si je në Amerikë ti. Kur dush, unë kam thirr ti s'm ke taku. Nëse ndonjë gjë ka qenë edhe ndonjë plan me shit Sabin përpara, Shit javë kanë me det gjitha, unë po të paralajmëroj ty Sabi që unë i kam dërguar në polici sot krejt që ato intrigat e atyne. Tani, nëse shit javë nuk del në gjë dhe jotja, pastaj shiko ti. Në rregull. Në rregull, në rregull. Në rregull, as jam të të ofendu, as nuk të ofendoj, as kam gjë me ty, po unë nuk ja bëj një shqiptari këtë gjë. Ty 10.000, 20.000 dollar ty femen me tre, a kupton? Mu më ka marrë Eri atë natë, shko tako Sabin në Miami, unë s'terda me taku, se e disha sa është i drame, se nuk i besosh Erit, jo ty. Tha është kanë gjetë ty, e të kanë shfrytzuar me ndaj lek ose të kanë rre, e duan me mba mu në i foto në gjë, unë nuk erdha. Unë 13 minuta të kisha larg ty, nga shtëpia me ku erdhe ti. Bravo. Po mos rrej pra, mos thuj që s'm takove ti ose takova. Po, Ku i unë kam thash, thënë? Eri, a kem të tretë në telefon, mas ne tha, Eri, ai takoj e Mojsien. Jo, qa theti? Po pra, e thash unë hajde pra, po mas i thash, mas 10 minuta thash. Jo, Po, thash mos hajde unë, se- mos hajde, jo, i mos të thash, rre, mos i hajde. të rre, i të rre. Te thash unë ki kujdes, se ke pi qik, shko dhe ke shtëpia, nuk duhet të shfrytëzoje njëri, mos i besas njëri, je vajzë vetëm, edhe po të desh ta ndaj gjë, i kam edhe mesazhet hala, më thirr që të dërgoj në Uber ndaj gjë. Kështu të kam thënë unë ty. Po mos i kthe fjalët ndryshe se janë të regjistruar më sa. Jo për mua, se si të mbaj gjë mua, I don't care. Se unë me ty për kish la edhe me msha me nan tani unë s'ta them asnjë fjalë. Po shej se të ka shty ty, kam ja shi edhe motrën mbyth. Maj e men, maj e men, po janë burra ashtu në Amerikë. Ka ka në një ndodhur, Viktor, unë qa qash, ke? Kështu ishte, situata ishte Sabi, erdhi Sabi Miami aty Top G. Kjo ishte e djeme, copë. Shko dhe New York, Ishte e mos e shkova në Miami, Po, shkoj po, ke qenë, unë e di. Jo. Kjo ishte e djeme. Mori mu aty Top G, kjo ishte e djeme. Mori mu, Eri. Tha shko tako Mojsi këtë. E mora këtë në telefon, kjo ishte tap. Unë i thash, ki kujdes si e ke pi sone, mos bën ai gabim, shko ke hoteli edhe më shkruaj kur ke shku ke hoteli, më ke shkruaj ti që je në rregull, s'ke asnjë gjë. Edhe po të desh në gjë, i thash çej makinë në Uber, po kjo s'kishte nevojë, se kishte lekët e veta, edhe kaq. Tani unë mendoj se ka qenë bë plani edhe më përpara me Sabin. E kupton? Unë kështu mendoj, se të njëjtit njerëz janë. Kështu mendoj unë. Rregull. Unë kështu mendoj. Tani ju hani pare me mba mu gjë, se këta janë bythshira, si i marrë në telefon edhe nuk dalin, se jeni kurva, jeni mashkuj bythshira, jeni legena, a kupton, ju nuk keni bole për burra, unë me femna nuk me, shka me msha me nanë, të dyja mshani mërë, a dëni me msha me nanë, sa të dëni ju dyja, unë s'kam msha me femnat, po ju burra në nqima, unë mendoj se ka qenë edhe Semi i Dubajt, ti ka dhënë lek ty 15.000 dollar, si nxore ti hajde ti prishim sone, se ti ke harru, po unë e kam të regjistruar me Sabi aty, edhe më the i kam 15.000 dollar, mos t'haje karja Mojsi, për asnjë gjë. Edhe unë thash, jo vetëm ti je safe, mos shfrytëzoje njëri si e tap, ki kujdes, se të bëjnë një fotografi, nëse s'kam thënë këtu, mi theft kryshja Krishtit qaft, edhe nëse s'kam thënë kështu sa. Rëp. Kështu që këta më thanë shko, shko. Jo, nuk shkoj, shko, shko, rri me Sabin, jo nuk ik. 13 minuta larg shtëpisë njeme. Unë mendoj që unë se kanë pa bë planin Semi i Dubajt edhe këta grupi i fushat. Ty Semi i Dubajt ti shifsha krejt rëptë e shtëpisë. Nëse do më mpro gruan tane, mu me ta shier, edhe më çdo lloj drame mbrapa, mos e rryj karin. Po ke bole ti Semi i Dubajt, hajde më tako. Me ty s'kam punë ti Sabi, Ke me dal në polici, më vraft Allahu e Ramazani e shkë kryshje se e kam shaf për javë dit. Në që Eri, Mirushi, Semi, krejt, qëta nuk kanë marrë në polici, ka vdek muj si doda. Dhe ku të kenë bole ata të vinet në takojnë. Ha? Vetëm location o pidha. Vetëm trego ku Miami, Chicago, Michigan, New York, ku të dëni ju edhe t'ju takojnë. Ku të dëni? Unë nuk jam shef në herë o klysha me fot femna. Edhe nuk kanë fot ta, kanë fot edhe Ina Gjogën, kanë pro edhe vajzë tjetër në, nga Zvicra këtu në Amerikë, nuk kanë pranu. Një vajzë, kanë pro edhe një nga Italia, nuk kanë pranu, që nuk ka qenë hera para çuna. Se shkova si rratkari. Se edhe ata që ma kanë bë mu atë këtë ngjarjen e rashun në punët e mia, unë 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 ato nuk i urrej hiç ato vajzat. Ato fare, ato dy vajzat që kanë nga Kosova. Robt e shtëpisë as i urrej, as ju kam telefonu, as ju bëj gjë. I ka fal Allahu e Krishti e Zoti e t'ikin punë vet. Gjykata sot tha për i herë mbyllet krejt çështja. Unë s'kam punë me atë. S'kam punë. Unë kam punë me këta nën qimat që shtejnë njerëz se nuk kanë bole me dal përballë edhe fusin këto viktimat. I rrejnë me para se i gjejnë dim, bëjnë një fotografi. Kështu ka qenë Asabi, thuje drejt, mos e modifiko. As t'ka shfrytzu Mojsia, as t'ka shkruajt mesazh Mojsia, as t'ka sha Mojsia, as t'ka bë keq Mojsia. Të keq kanë bë ata motër shirat se të kishin hedhë në gjak me mu, në problem me mu me policin, se këta disi e kanë bë bë lojën në çuna, që shkoj unë me armë, me armë, ke shtëpia këtyne që nuk lejohet me shku ke shtëpia dikujt tjetri. Unë e mash armën gjithmonë në brez të mushme, merr policia çuna, edhe kalon direkt në fellonin krimet nalta ke armën e mushme me rrenë sabi me than do me mvra, ma gjen me armën e mushme shkon në gjyq. E kupton ku e kanë çu lojën nën qim atër. Nën qime Semi do bajt edhe do klysha tjerë. O të qifsha gru në Semi do bajt. A ke burrni, a ke se veta, a je mashkull atë të qifsha familjen, o të qifsha familjen, a je mashkull, ha? Edhe ty i na gjoka, ty kurvë të kanë fot, po se ka harë ty i na gjoka. Ti ma ke shu mu pidhin lakurisht të fërku pidhin dush, po unë s'ka shu Mojsia. Atë ka shu ty sabi në fotografi. Ty top gjit kam shu në fotografi nga çmu seksualisht në herë. Asnjëherë, shta i kanë fot në qimat, vetëm me nxjerr Mojsin për me ra në gras, me pina i nat, edhe me bo shantazhe këto ja u qifsha varrezet e nanës, mbyll çdo njeri që e ka vetëm menu me e bë keq, jo më ai që e ka shkru. Ashtë. Unë s'kam, unë s'thash gja ty sabi, as thash se më ke bësh, as thash as si gjë. Po, thuj paktën po është e vërtet shumë, që se ta kanë shu taman, tregoj, tregoj se do kesh probleme me gjyqin, pasha familjen. Pasha familjen, do kesh problem madhor. Edhe unë thosha jam punojës policisë, ma kari, po Stop, një sekond, o Viktor, një sekond të flas të them vetëm një gjë unë për të tjerat nuk di gjë fare, o Sabi, shiko, e di ku është problemi se Moizia në këtë moment është aq shumë i ngarkuar për mendimin tim, kupton? Kështu Jo, që por është është e vërtetë. normale edhe veti isha, do kisha menduar që çdo lloj personi po më afrohet sepse do të më bëj intrigë dhe ka të gjithë të drejtën ta mendoj këtë gjë. E kupton ça? Ai thash se ma ka bë sabi mu. Ai thash se ma ka bë sabi. Unë, po pa atë po të them pra, unë e kuptoj ë gjendjen psikologjike që Moizia ka në këtë moment. E kupton? Pavarësisht Po, prit më një Nuk i bën sekondë se se dhe dua një të gjë që dal edhe në shumë Okej. muhabete tani. Pavarësisht se nuk është ndonjë person, do me thënë që edhe manipulohet kollaj eri që të bëj kështu. Okej, këtë e di. Por Moizia në këtë moment çfarë nuk mendon se edhe unë ti jem, kupto? E kupton çfarë dua të them o Sabi, nuk di asnjë gjë unë për Zotin. Unë po them thjesht që është për ta kuptuar ky djalë, sepse normale të vete mendja do me thënë në çdo lloj personi. E kupton o Ose Sabi? nuk i Edhe mua bën do më asnjë shkonte gjë, ma mendja bish, edhe te ua, motra bish. ime. O bish, se nuk i bën asnjë gjë. Mori kjo mu pra, mori kjo. Unë edhe e kujdesa këta që ishte edhe e djeme. E di shumë mirë Sabi. Mund të rejë çfarë doje kjo me modifiku muhabetet. Po edhe e kujdesa këta, edhe ata byth qirat që e kishin shumë intriga Sabin e di shumë mirë. Edhe e kujdesa i thash ki kujdes i jep ime mos bëj ndonjë foto. Tha a ju dukem gay unë se nuk dosha me shku mu ushqime Sabin o me ty Top G ose me një tjetër. Pa ju dukem rratkari unë. Unë nuk jam rratkari më. O më pëlqen pidhi mu. O nuk i pëlqen njeri në botë kuj mër. Unë hes 8 ditë më kam për i copit. A kupton? Po, unë e kujdesa këta, e lash i thash edhe po deshe taksi ta dërgoj, edhe i e pime ke kujdes, edhe kur shkosh ke hoteli më shkruaj se je fiks në dhomë. Ata Nuk jem vetëm probleme. shpejt Erin telefon edhe ti. kështu As ma kari mu as për Erin as për njeri. Mu nuk ma kari, a do të copë o ti. Unë që t'ju bëj ju femna, s'kam që mi bo. Mu nuk ma kari as për Erin, as për Mirushin, as për Semin, kush të ketë bole në Amerikë, nuk ma kari për njeri në botë se e O, shet plumi. Sabi, është në That's it. gjendje psikologjike E, shumë mu s'ma të kari, rëndë. mu s'ma kari më për ta, po, ua, nuk ma kari. Mu më kanë thënë ata shko takoj, më kanë marrë 30 minuta, 30 minuta në telefon me e taku Sabin. Edhe, po s'ka qenë vetëm Sabi e quna, ka qenë një 4 gra dhe përpara. Këta shkërdhatat i kanë bo. Ndoshta i ka dhënë Eleksemi Dubajt saj edhe e shën edhe viktimë në gjyqet krimet nata. Se nuk e di ai se duke kërku tjetrin për vrasje në Amerikë. Shiko, a kupton? Viktor, që Sabi është allegro edhe mua më ka thënë, o Po, te na është, vinë mo. Milano bëjmë qejf, kupto Po që është, mo, nuk ka gjë, Sabi nuk është ka gjë. allegro si Pa jam njeri. të, a jam t'i thënë gjë më bish, po që ashtu kontakton llogaria tani. Se mu kështu ma kanë bë denoncimin, e kam pas atë mush të vajzë, a kupton? Ore, E kam unë të pas të mush. kuptoj shumë mirë, ore, E. njeriu që ke më afër, ai ta bën. Por po të them që është për të kuptuar edhe Viktori në këtë moment se ka gjendje psikologjike të rëndë. Pa, a isha Por edhe lajt me ty Sabi atë si njeri, gjithë më po të arrestuar. them. Rep. A isha në live Edhe- me ty më, rep. A isha në live Po. ato të gjith me ty kur më arrestuan. Brava. A isha për herë të fundit. A una a kisha majt njeri me zërt aty kam nxjerr armën unë, ti thën mos me të lënë njerëz me dal jashtë. Unë isha në live me ty mërdi, ata ishin gjumë. Po ka qenë bon krejt skema këtyne, internetit krejt me radhë. Mu nuk ma kari as për Erit, as për Semin, as ma kari për njeri. Krejt janë rrenca, ma shtrusa, gënjejnë. Kush dalim shit çështje më ka luft mu në arkivol. Edhe je burr, kash. Unë mendoj që edhe Sabi ka pas i hile atëherë kanë desh me mba video Hoti Top G. Kashër. Ose me mba denoncim. Ua, as ma kari mu as për Erin, a do të copër. Ua nuk më rrut kari mu as për Erin, as për Mirushin, as për Semin, ua nuk ma mu, nuk njefni mu jor. O, Mu nuk ma Sabi, kari për lare, zotin. se nuk ka Ua, nuk gjendje ma mu. psikologjike. Mu Eri më ka marrë mu, mu Eri më ka marrë në telefon, shko tako Sabin. Unë, a kupton, nuk i kam thënë. Qa më përfot mu jera, mu s'më rruhet as Erin as kërkush, mu më ha vetëm për vlezit mi edhe zotin, as i njeri tjetër, as më ha kari për shtet, as për kërkan. Qarë jerësh, po ti më ke marrë mu Eri më ka marrë në telefon, ti sap ke arë me qatë plan, më ke tregu 15.000 dollaret natë, hajde ti prishim krejt, kam thënë unë jo, se s'du me të shfrytëzu si e tap. Kështu ka qenë krejt historia, mos rritu rrejnë. A kupton? Të gjëna i ka përzi njeri, njeri në ka zemën dukat, ma, gjëna, pa Kush e, ua, pa thash unë sa është djali kesh, S'ka ata. keq për ti, pash, Pa thash unë sa është djali kesh, a thash unë sa djali kesh. Ora nuk më rrot mua, është djali kesh, është djali mirë. Unë djali mirë i them vetëm vllajt tem edhe Zotit, kërkuj tjetër. Nuk më rrot mua. O, Po ai Sabi, më ka marrë në kupton telefon. çfarë po të them, ka gjendje psikologjike në këtë moment Jo, që i jo, vete jam mendja në rregull, çdo lloj qartë. personi. Normal. Por Eri ta jap unë me firma Eri Okej. shumë njeri që nuk e kthen Se dot thash unë kollaj sa është djali njeri. kesh. A shava unë aty Top G. A, Jo, a shava unë aty? absolutisht, po është Bravo, a për të thash unë kuptuar djali edhe kesh. Mojzia o Sabi. Unë ti, Sabi më ka thënë mu në shtum video, e kam të regjistrume, edhe nuk e nxjerr kurr njet, vetëm ndosh me e pa Sabi, më ka thënë që ku kam 15.000 dollarë Mojsi, mos merr as i lek me veti, tha kjo, se do prishim va. Unë kisha 50.000 dollarë mrena kesh në tavolin, 50.000 dollarë, tha mos merr as i lek. Tani unë llogaris llogarin. I thash jo, Sab si jet tap, Ndash makinë ta dërgoj, tha jo, s'kam nevojë, kjo se kam hotelin afër. I thash më trego kur të shkosh ke hoteli vetë aty Top G. Shko ke hoteli, ti jesh e kujdesme, mos bëj kush fotografi si edhe e famshme e po të përdor njeri. Më tha mun kjo, okej. Edhe shkoj ke hoteli, më ka marrë në telefon, jam ke hoteli, jam rregull, e kam fikun telefonin, unë nuk erdha. Nuk erdha unë, po këta më thanë mu shko. Po, këta, po, kjo është, po nuk, o bish, vetëm budall nuk mund t'jem, unë mund t'jem zemër mirë e bin graska. Ja, ja, kjo, po thuj ç'a dush, kjo është e vërtet. Po Viktor, Unë e a kam ishim të tre telefon unë e ti edhe Eri, qështu me kam Jo, jo, kena fol edhe mrapa na dy, mas Erit. Kena Po, fol po, edhe thash vetëm. unë, ej, Ja, hajde ja, të po. takohemi tjetër herë kur vi prap se Jo, jo, s'më ke thënë ti pasha Allah në Unë as tash më tjetër ka herë. kraj Kam gjëmë se thënë ku unë më qu blesha, here. i të rrejë. Oh, jo, i të rrejë në e motër, i të rrejë. A, Viktor? Graf qis. Po ma shif mu Shqipnia nanën i të rrejë. Po i të rrejë, mër. Ose se mon men. Po i të rrejë. Po ti shaj sa dush, e femin një, çka kam me të bë? Po i të rrejë, mër burr. I të rrejë. Rëp të shtëpisë i të rrejë. E të rrerë. Kështu ka qenë plani që una me shku në ke Sabi, me thënë Sabi, jam e dime, edhe Mojsia ka armen, mush me armen, desh me mbra, me më fut mu mrena. Edhe kaq, kjo ka qenë krejt e xhirë. Krejt stili i këtyne. Ty, unë Erin as nuk e shaja si gjë, nëse ka problem Erit, vjen në takoje, kur doje, e di Eri, kur doje në takoje. Kurse ty Semi do bëj ta shi motrën, ta shi grun, ta shi familjen, ta shi fisin, ti shi shokt, ta shi racën, ti shi të vdek e të gjallë. A je burrë tjerë, unë po them ti shi edhe të vdek, unë i vdek jam. Ti o ke me mvra mua me myll TikTokun qëto, ose ka me ti shi unë rëp të shtëpisë ty, dy gjana janë. Ti je plaku i motër shirit që rren vajzat shqiptare, rren kalamajt, rren njerëzit, ju fut programe, s'ke byth mi dal kuj përpara, si je klysh kurve, je serb, je arab, nuk ke bole, je nanqim, ti shifsha krejt rëp që i ke mrena nga Mojsi Doda. Vlezit mi i ke në kret, shko prek një fije flogu njanit, e, krejt Shqipnia shkë kryshe ma, ma thef qafen, po nuk ti vrava nga një në dit nga fisi jot, një në dit, një, çdo dit nga një tjetër të vdek. Po nuk ti vrava, ka vdek Mojsi Doda. Po ke bole, hajde më takon në Amerikë. Bane video, erdhe në Amerikë, u futen në podrom. Kurv muti, edhe ti më ke pre në besë ti Sabi. Se ti ke shku ke lokali El Parubit, pret, pret, më ke pre edhe në besë. Se ke shku ke lokali El Parubit, ke një atje ti, edhe ke desh me më taku mu me Erin e me këta, shif ku ka dalësie. Po ti kujton që unë shkoj e bëj bi me El Parubin mund gjyllt me ta, edhe i ngacmoj femnat e lokalit atje, më ngacmon ai femnat e lokalit. E shikon pra ku e keni luj, a çfarë lojë e keni luj jo. A çfarë lojë e keni, je më ke pre në besë mu se ti ke shku ke ili përpara. Pastaj ke hi nga lokali, ke arë ke unë që gjë ti ngacmoj unë kamajere tjerët, ati elit. Po që ju dukem unë klysh kurve të internetit këtu, po unë kam kryshe, o bodallic. O bodallic, as eli si ngacmon të mijat, as unë të tjetër, vetëm ku ja lan vetë njëni tjetrit, kamajeret e lokalit. E ha qa jeni ju të poshtë. A, ke shku, po, ke shku, ke qenë ke lokalit, i edhe në video atje, se të kam pa. A, ke shku pra, ke shku atje, o, ty amiga, unë ta shi motrën ty amiga, më, unë ta shi fisin ty, unë ta shi fisin ty, e kuptove, unë ta shi baben edhe nanën byth, pasha Ramazanin e Adem Jasharin edhe Krishtin, ta shi motrën mes qytetit, karin goj, në arkivol të le, kufom ke shpia, e kuptove, po ke bole, hajde më taka, e? Po këta kanë qenë në çuna, ka qenë kjo ke Eli përpara, edhe, tani e kanë bo si lojë, ose të mërzitet Eli me Mojsin, unë Eli ti kam bo bjem kryshe o çuna, më ka bo bjem Bibël, aj, i kam bo unë bjem Bibël. Ka thënë që ta theje Mojsia Biblën, se i ngacmoj kamajeret e Elit, e kupton, qa e shka dhje dhe ti, Sabi, e keni menu mirë, unë hika tani, se më doli dhe shky muhabet, ti je në rregull, ndal në gja do jesh atje një, kash. Po, çuna, rëpte e kanë bërë dhe shi gjanë çuna. Se kjo i natë përpara ka qenë ke lokali i Elit, rëp. Akoma ky muhabet, o uzer, o qifsha motrën o uzer. O qifsha fisin. A ke fisti, a je gango. Unë ta shi fisin, unë ta shi shpin. Unë moj si do të ato uzer ta shi shpin ty e ka të vije nga mrapa. E kuptove, o motër shqir, çfarë intriga është bëjnë këtu. Unë ta shi fisin, a je gango ti. Tani o me mvra muti, o me mharë karin. E kuptove? Unë me video më ke, unë ta shi fisin, unë ta shi motrën e uzër, unë ti shi shpinër, unë ti shkërdhejt vdek edhe gjallë, ti marrë zvarr, ta ha kapzerin, o kar, o kar i vogël. Ha? Normal që kanë ati Mercedes, i kanë kretër. Pistoletën e kam pjetë motrës tane. Në pjetë motrës tane. Kjo ka ardhe qona në Miami, më ka thirrë mu, edhe më ka thirrë, o Shkodra, ta shi motrën mu në Shkodër mren. Ti që ke vu emrin Shkodra aty, ti që je mas asaj adrese, ta shi motrën mu në Shkodër mren, në punë të mia. Me edhe mirë ditë, e në Pukë, e në Kukës, e në Tropoj, ta shi motrën byth mrena. Ha? Po e di unë stilin që kanë paluj këtarë, këta kurvat. Kjo ka ardhur para i ka parë i muj e gjys për para që kësaj ngjarje çuna, unë nuk e takova, nuk e takova unë çuna. Edhe nuk e takova unë. Këta më thanë kjo kishte shku ke lokali i Elit, unë s'disha gjë kjo që ka qenë ke lokali i Elit, pastaj hiku nga lokali i Elit, më kërkoi mu mu ushqime ta. Unë nuk pranova çuna. Ishte tap, kjo i thash jo nuk shkoj me vajza shqiptare tap, edhe as i gjë. Këta Eri mori mu shko tako, tha kënaqu me ta. Tani unë mendoj që kanë qenë krejt program. Kështu mendoj unë vëllai. Unë nuk pranova çuna. I thash, ku shko ke hoteli, a do me të pagujt edhe faturën e lokalit, a do me të marrë edhe taksin, edhe, po po, Ardit Llesha, a do me të marrë edhe taksin, i shova, desha mi shu taksin, jo tha e mora taksin, kur shkosh ke hoteli, ke me marrë në telefon. Shkoj ke hoteli, mori në telefon e çuna, ishte mirë, edhe unë ja futa gjumë, nuk shkova me taku. Rëfte e modhe, ka qenë krejt e planifikume, kjo më ka thënë që ku kam 15.000 dollarë çuna, mos merr asnjë lek, hajde më shi sone. Rëp, jo i kam thënë. Edhe la kur ish ke qenë asabi. Me thënë co, po, ti vajzë e reje, ti mu qish me ku dush, edhe unë po, mund qi me këtë doje kari mu, se unë veçar jam, s'ka si gjë. Ta kanë baluj lojën kështu e çuna, që t'ja ngacmoj unë kamajerin që shkoj ke lokali i Elit, të edhe me Elin, edhe, se normal o bish, edhe unë në lokalin tem, arë me më ngacmu shoku kamajer me mu zinjësh në e motër, edhe e di edhe Eli, edhe Eli zinjët, edhe këta janë shumë pidha sa me, qarë motër e shira janë. E kuptojnë ku e kanë shu stilin e çuna. I kanë me dal krejt, janë të dal mas tjetërës, jo në mas tjetërës. Një në mas tjetër, ti më ke thirrë edhe mrapa ti Sabi. Lesha kam folën me Erin, po ti më ke thirrë edhe mrapa, kena shu edhe foto. Ti ke shu foto, se unë kur njetërët. Unë kur. Me stil o vlla, normal me stil o shoku, me stil me mshu mrena mo xia, i ndryshoj ftyra Sabit, po normal që i ndryshon ftyra vlla jem, sepse këta, i ndryshon ftyra sepse e vërteta çuna i djeg tjetër, pse s'ndryshon mu, unë thjesht jam i prek që më kanë bo në qimat grupit, ja u shifsha familjen kush e ka bo, ja u shifsha të vdek në argivol, po keni burra ke shpia më dil para, po nuk dola mes qytetit, unë mi Kocit e Krishtit i hora, po nuk dola, 20 vet t'jesh, po s'dola vetëm tek pull me tërë në qytet. E kupton? Po nuk dola në qytet, kush është burr? Burr që ka bole, edhe më shifni mu nga dita sotme se qa pritje kam ju bo. Shifër. Shif. Shif tani. Ty e semi do bëjt vetëm me ty njerë do të shaj, vetëm ty, këta tjerë si shaj, s'kanë faj familje. Ty e semi do bëjt ta shi grun byth. A je gangster ti? Ta shi fisin ty semi do bëjt, ta shi racën, ti shkërdhej lek, ta fus karin goj, te degenerate, tre zvar, te myll në basement si që erdhe New York në ite në basement, s'kishe byth me dal për jashtë, ta shkërdhej fisin o terrorist i qenies njerëzore përdhunues i fëmijëve që me lekte eshtrave të fëmijëve nga Kosova tani ngatron edhe shqiptar tjerë e fut njerëzit në burg. O të qifsha motrën. O të qifsha motrën. E jau qifsha motrën çdo shqiptari nga Kosova, Shqipnia që janë live ke Semi Dobajt. Jau qifsha motrat mbyth. Prokuroria i ka të gjitha, e do e shofim. Tani treje sa doje shoku, treje sa doje, e të modifikoj sa doje, unë un kam edhe videon e regjistruar atë natë që më kanë kap, o, o, zi, o bled djali. Atë natë që më kanë kap, unë kam qenë me Top G në TikTok më. Unë kam qenë me Top G në çuna. Ka majta me zort, unë ato ishin të knu, të ksy në anën tjetër, i në edhe Top G, të shërë, au, a, pjeshin ka herë mu hedhshin qafë Top G aty, edhe unë i kam majt me zort, nuk i kam lanë me dal për jashta. Qifsha, mot. Po kush i hak të rrena, ju qifsh. Po me, me, ma mirë se kam horë me këto, mërë, se këto janë ma budale. Po ta kisha horë me, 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 me Sabin, kam qenë të e horë ma kes. Se e di me kjo, e di me, kjo ishte top, ka qenë di për para. E di me kjo, unë me pistolet në brez mi shku ke hoteli kësaj, kisha horë karinën. Rëp, nuk i higa qunë. Kisha horë karin. Më të shirë, atë marrë jenë, ku më ha kari mu për hera, mirusha, për sema, mu më ha kari për vlezit mi, ka bole ku shkoj ti takoje. Po ta shi fisin, mor, edhe, edhe fmit e gjepit ti hesh nga një dit, jo mo njerëz të ndhej, edhe fmit mor ti shkërdhej të vdeket gjatë. Ore po ti them ti shkërdhej, regjistroj, vetëm ta provoje një, një mër, vetëm një, edhe, vetëm ta provoje mër, kurva, ha? Rëpshira. Rëpshira moti. Unë ma kari mu për njerëz tjerë. Unë si bi kuj në qafë, si ngacmoj kuj grun, si bëj kuj prita. Po se po vjeni ju me marrë në qafë mu jetën, unë ja u shkërdhej racën më kurva. Ju rraf me kar më kar. Në Chicago, në Clearwater, ku do e kari, kush do e kari, vetëm më thuaj, hajde më tako. Ku do e kari, Michigan, Chicago, New York, ku do e kari, ha? Byth shira. Byth shira muti. Byth shira, s'keni byth mu taku si burra, o me të fal paktën, o me të gjujt, o me të rrafa, o me të vra. S'ke byth, rri të fut një femna intriga e TikTokut të marrë në qafë njerëzit, ha? Lujt lojë, normal erdi, normal, se ka pas 15.000 dollarat natë, o shoku. Rëp. Ik se të qiva motrën ty Alaska, ik se të qiva mo ku ma kari mu në Alaska, e ku ma kari mu o byth shira muti. Unë menoj 10 herë në ditë me vra veten, ma ka kari mu për ty. Po i ka qifsha motrën. I ka qifsha rëmë byth. Ma kari mu në Alaska ku jeti. Unë 10 herë në ditë menoj me vra veten, më rruka kari mu për ty. Po të qifsha motrën. Unë me vdek durë, lus zotin vdes nesër, e më haka kari mu për ty, rëpshqir. Rëpshqir interneti, qifsha grun. Qifsha grun. Përshëndetje për Tiona, respekt e për Tiona, Çikita me këtë vajzë nuk hy o bish jam të dalë. Ah. Nuk hy me këta që i kanë buzë si papagalli bish. Më falni ju dyja, se më ka shaj herë ka herë, po ika, ika, Kush, shaj sa kush, do. kush? Kjo Mos, top mos, çan, mos, kjo mos, top. mos, Jo, mos, shaj mos. sa do e, s'ma, po s'ma më, po shaj sa do. O, Viktor, Viktor, të lutem. Viktor, Jo, nuk shaj, ika, urdhra. të lutem. Jo, s'jam të e shaj unë, në thjesht nuk kam shef këta që flasin si Sinqeri, më dëgjo, papagalli. më dëgjoni, të lutem. Ah. Nuk, unë nuk besoj se të kam ofendu ndonjëherë. Jo, s'jam të të ofendu ty, Po, asnjëherë nuk të për ai, ofendoj. të lutem, për ai që kosa janë me mu në live, të lutem jo. Okej, dola, hajt respekt o bish, në rregull. Shumë faleminderit. Me papagalli atë qifsha motrën gjujti semi një avjan. Ue, atë qifsha motrën qifsha arabin byth. Rëp, të qifsha rratë. Uau! Ju doli bluff plani, pa normal që ju ka dalë bluff plani o bish. Rëp. Uau, qifsha rracën rëp, shira, po ku shite tjetëri për lekër? Ka pjellë nane që të blen tjetëri për lekër. O, kisha lashit e Ramazani, Allahu më vraft. Ore flen rrugja shi motrën në trotuar flet 3 muaj ditë. Ore nuk pres kanë për lekër, nuk ka pjellë nane që më blen me lekër. Ore me nane motra hasmit nuk i bëj pritër. Edhe hasmit i tregoj herë, kujdes janë du të vra, pastaj kur të vritën, të vritën në të dy bashkë përballë. Këta janë motra shira mor, këta janë motra shira mor. Këta s'pas kanë qenë njerëz ma ma të shqelbur, ma ma shkërdhata, ma byth shira, ma kamikaz. Ka dale profesoresha ime, po ti profesor Piçka, që i leshe njerëzit mram të më sha mua atje me ata moderatorët, që i ke atje ja u shifsha gratë të tanëve moderatorëve tuj, i leshe ti profesor të më sha mu, e të rre, kam i shika, ke lek ti, ha? Ka vret ti profesor, e më vrit mu, unë ta fus karin gojë ty e semit, ha, e më vrit mu, a ke bole? A i ke njerëzit Miami, o profesor, a ke bole? A, a ke bole me mdal? A ke bole, po një do a kap, prap, një do a kap. Një kam për ta bo shembull. Një, pa dham, pa hun, pa sy, pa karoc, na i shkop në byth. Ditën e mërkur në darkë, që una kam surprizë për ju, me të marrë të zotin, në emër të Allahut, ha? Edhe kam një surprizë. Si janë dhe çuna kanë kish, ha? Po shkërdhat, mër, shkërdhat. I lete njerëzit të mu, mu, mu merrte në telefon, ja shifsha rëp Semit, mram rrite me Semin, ha, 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 si kur. Semi thotë ja shifsha nanën profesorit, rrishin të dy bashkër. Ore figur, ti i ba pyetje një një tjetrit, byth shira të rren popullin 34 milion dollar. A i ke 34 milion dollar të Semi? Shifsha grun. I dollar kam xhep unë. Unë ty ta shi motrën. Unë ta shi fisin, unë ti shi shok. Deri më 70 brez ta shi motrën një nga një. A ke bole me më taku? A ke bole? A je borr? Si je borr? Hi kurb. Rëp shqirmuti. Do morish ti internetin. Po vetëm kur shkoj unë kufom, o bish më murrës, do morish internetin ti. Vetëm unë kufom, unë ta shi motrën ty, ditë për ditë në zotin shtun, ditë për ditë me aspirina në nëshimin. Që i ke shkrujt klonit i kam kret, ti klon më rritëm rruj karin ma këto lop lop. E kup me ty klon s'përgjigje mo, ti je si puna semit. Edhe ti, ty sem ta shi motrën, ty sem ta shi motrën mbyth. Unë i di mesazhet tuja, kret. Kret bisedat. Ti të dy në polici jeni, ti Mirosh Burga, kloni, edhe një 3-4 vjet tjerë, s'du m'ja u thënë emrin, thjesht jo i kinë surprise. E motër shira muti. E motër shira, hajde më hani karin. Aty shes karin për jashtë, atë vish më hash karin. Motër shira muti. Motër shira, burr pa pe, burr pa karoc, pa bole, pa fjalë. Të dal të fol për familje, që familje ti se më të shifsha grun, a? Ku e ke grun? Grun, ishte motra jote Albanian Forever. I futa i kar ngoja derdha, edhe kur ja derdhja shej 4 kile Albanian Forever, e mal pjeu karin e motra jote, a je gangster ti? Edhe i thash, hajt hika bish edhe 100 dollar, e iku ajo. Tani, tani, dush me vrati. Tani me vrare, e të mashkarin mu, e të mashkarin. Unë të vi para shpije me karrocë në dorë, të qifsha motrën. Unë vi, unë jam shtetin më të rrezikshëm ku dënosh më rrjet korrentjes, ma kari. Jo ma me qenë Shqipni, unë të vi me karrocë para shpije, unë ta shi motrën në kari. Ju një mësu me Alex Visha, me Kebe, me Kozaka, e me këta që rrinë. Ju lanë, ju hajt vari karin, po unë ta haka abzerin, unë ta shi motrën. Ta fluturoj makinën në si me qenë të fluturu zogun. U i kurv. U i kurve e vogël. Grun. Rëpshim. Jo, s'jam trim unë shoku. As trim, as i fort, as jam kërkushi. Mbi kush më qaf edhe, shikoje. Motër shqiri, bani video atje në Dubai, biznesmen të trem shqiptar, që kujton që ja kari shqiptarëve. Morin telefonën që una dolin në Amerikë, mbezmentan, ditën rritën bizmen nuk dilte, ha? Semi Dubajt pranoj e pak. Ma merr karin gojet pranoj ty Semi Dubajt. Thuj në emër të Krishtit, ja marr karin Mojsis edhe të foto. Foto. Po do e shkrushje, o Mojsi të hëng shakarin, si që ka thënë Kozaku, edhe do hish në live. Foto. Foto. E, kurv muti. O qifsha kurve në barbon. O barbon interneti. Të kërcënu shqiptar ti motër shqir. Te sabi po flet, po të plasi sa do e ke sabi, mus markari. A jam polici, bole s'ka me më takua, që unë as ja shi motrën, ja shi fisin. Edhe byth nuk ka, ja shifsha motrën, po nuk i mori dikush 3 milion dolar me më vra mu. Edhe është burr. Po ka bole kush, po e din se që në mbrapa. E din, e din se kush është Mojsia, e din se si.